Tre persona kanë përfunduar në qeli dhe një tjetër është vendosur në arrest shtëpie pas vendimit të Gjykatës së Gjirokastrës për ekzekutimin e masës së sigurisë ndaj katër shtetasve të dyshuar për dhunë në familje dhe heqje e paligjshme e lirisë. Sipas informacionit zyrtar të policisë, të dyshuarit, të lidhur me njëri-tjetrin përmes marrëdhënieve familjare, dyshohet se kanë marrë peng një 30 vjeçare duke e mbajtur me forcë dhe më pas duke ushtruar dhunë fizike ndaj saj pas një konflikti të brendshëm familjar. Në pranga kanë përfunduar vëllai dhe xhaxhai i të resë, të dy banues në Tiranë, të cilët u kapën nga shërbimet e Komisariatit të Policisë numër 3, si dhe bashkëshorti i saj me banim në Këlcyrë. Ndërkohë, një 51 vjeçar nga Tirana i dyshuar si bashkëpunëtor në këtë ngjarje është lënë në masën arrest në shtëpi. Nga hetimet paraprake rezulton se ngjarja ka ndodhur me 10 janar 2026, ku katër persona dyshohet se e kanë futur me forcë 30 vjeçaren në një automjet duke i hequr lirinë e lëvizjes për një periudhë kohe dhe duke e dhunuar më pas. Materialet proceduriale i janë referuar Prokurorisë së Gjirokastrës, e cila po vijon hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave dhe përgjegjësive ligjore të secilit prej të përfshirëve.